Unë do të bashkëbisedoj me kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës të UÇK-s, është zoti Hysni Kucatit. Përshëndes. Përshëndetje, faleminderit shumë. Faleminderit ju që jeni me ne sot. Çfarë rëndësie ka dita e sotme? Ta nisim kështu, pastaj ndalemi tek çështje tjera. Unë mendoj se ka një rëndësi shumë të madhe për kombin shqiptar. Ku ne gjithë si vëllezër, edhe që kam shpar sot të bëhem në sheshin Skënderbeu, në sheshin e bashkimit, ku unë besoj që sot gjithë shqiptarët do të flasin me një gjuhë dhe sot gjithë shqiptarët do të bëhen i madh i bukur të sheshit Skënderbeu për një arsye dhe për një kauzë shumë të madhe. Ku edhe ju vetë e ceket në gjykatën speciale po bëhet një padrejtësi e madhe dhe një gjykatë e njanshme apo një gjykatë e një e cila duke mbajtur që 5 vite padrejtësisht kerreret e ushtrisë shqiptare të Kosovës në qendrët e paraburgimit në Hagë. Sot do t'jetë kauzë, do t'jetë çështje numrash, si janë organizuar për të parë atë se çfarë realisht do të synojnë për të sjellë në Tiranë. Po organizimi është shumë i mirë dhe veç kam filluar që vinë qytetarët nga gjitha piset shqiptare, nga gjitha trojet kam filluar. Nga Kosova janë mbi 70 autobus që kanë kalu kufirin, shqiptarët kanë kalu kufirin dhe janë afruar afërmidoti diku një ndërri me tash me sajnë në informacionet tona. Me qindra mira kera apo makina janë duke lëvizur në drejtimin e Tiranës. Sot gjitha rrugët çojnë në sheshin apo në kryeqendrën e shqiptarëve në Tiranë. Kështu që organizimi është shumë i mirë, pavarësisht kohës, pse ka marrë koha pak e ligjë, e cila është duke rashi dhe unë shpresoj se kjo kohë do ta pengoj neve as edhe shpresoj se organizimi kjo do të jetë në nivelin më të lartë, dhe siguria aty është në nivelin më të lartë. Unë duhet ta vëndoj shtetin shqiptar që na ka mundsuar me gjitha kushtet ku na ka ikë takset rrugore, sot gjithë shqiptarë ju ka ikë taksa sot nga Maqedonia, Presheva, Kosova që të vinë, që do të hyjnë në Shqipëri janë pa taksë rrugore. Pse Tirana? Tirana ka shumë arsye. Në Tiranë e vitet 90 është formuar Shtëpia Qendrore e Kosovës. Këtu i ka temeljet Ushtria Qendrore e Kosovës. Këtu edhe kanë filluar çdo sen nga Tirana. Komandanti legjendar Ademir Sholli pikërisht nga Tirana ka filluar në vitin 90 me një grupin e vet me 52 vetë atë kohë që ishin në ushtrim ushtarak edhe nga këtu filloi edhe qëllimi i vendit tonë. Tirana është ajo e cila na ka ndihmuar gjithmonë. Edhe gjatë luftës, edhe pas luftës. Tirana është ajo e cila hapi dyert vëllezërve nga Kosova në vitin 89, kur filloi eksodi i shqiptarëve shpërngulën nga Kosova dhe hynën në Shqipëri, dhe Shqipëria i hapi dyert, dhe sidomos Tirana ishte ajo e njëjta që hapi dyert për refugjatët shqiptarë që erdhën në Shqipëri. Kështu që Tirana ka shumë arsye, se edhe shteti shqiptar duke bërë ka lëviz, nga vendi duke bërë shumë për kerreret e shqiptarëve të Kosovës të cilët janë padrejtësisht së shteti. Ne vetëm e dimë vetëm para 3 vite kryeministri shqiptar i cili në Këshillin e Evropës pa pani fjalën shumë trept kundër gjykatës speciale dhe kundër padrejtësisë që po ndodh atje. Do të ketë sot një mbështetje të gjerë sa shtetas nga Kosova dhe jo vetëm janë nisur në dijenin tuaj që do të jenë pjesë e Tiranës, e cila mund të presë me zemër, po me mot nuk jemi shumë kushte të favorshme. Po ne që tash jena edhe në fazën e vjeshtës, kam edhe vjeshta tash, ne jemi në sinën e vjeshtës, jemi e tim që moti do të jetë me shi, do të ketë ka pak edhe ndoshta ndonjë frymë lehtë, po rad në numër sakt nuk mund ta di vetëm bazë numër të autobusave sa kanë hyrë deri tash dhe sa janë duke ardhur. Mbi 70 autobusa që thashë marrët nga Kosova. Presim nga Maqedonia shumë, nga Presheva dhe Monjizi. Unë shpresoj se do të jetë numër i madh. Një numër jo simbolik, po do të jetë numër shumë i madh se sheshi Skënderbeu do të jetë i vogël sot për të zënë gjithë ata njerëz që do të vinë sot dhe do të marshojnë drejt Tiranës dhe do të vinë në pranë bustit apo shtatorës të herojit kombëtar Skënderbeut. Ndërkohë, të pyes pak edhe për disa çështje që duken teknike. Me të drejtë unë pata një koleg të nderuar Sokol Bregun pak më parë, i cili ka patur fatin në karrierën e tij që të ndjekë edhe procese gjyqësore që zhvillohen në Hagë në fillimet pra kur ishte edhe Miloševići. Dhe vuri re një detaj që dua ta ndaj me ju. Ai tha, e politizon fotografia e Hashim Thaçit. Pse jo dhe Kadri Veseli dhe të tjerë? Duket sikur ne sot
po e bëjmë këtë kauzë për një individ, pra këtë protest, apo realisht vetëm imazhi është i tillë? Ja, unë nuk besoj në to, jo. Aty në gjithë ju keni i kohë në billboardës, presidenti ashtë në thonë që ka drive sedi Jakub Krasiqi dhe Recep Selimi, ashtë në thonë që njëtë si president i venit, dhe për këtë arsye mund të jetë i pari i venit dhe kjo mund të jetë kjo i madh, po jo. Ato protesta madhe për gjithë, në të parët tonë të sëtë janë pa drejtësisht në Hagë, se në Hagë kam qenë edhe vetë, isha aparat. Unë jam biru sot 2 vite biru nga Haga, se në kam vojë dënimi 4 vite në Haga atje. Dhe kështu jo, ato është për fotografia e presidentit, kuptohet që ai ka qenë i pari i vendit, ka qenë president, dhe kjo është arsyeja pse jo ato janë gjithë protesta mbot për gjithë luftetarët. Emrat sot që të përmenden gjithë emrat atyre luftetarëve që kemi në Hagë sot në protestë. Kështu që nuk po të bëj me njëri apo me një caktuar, me një individ caktuar, jo. Ko të bëj për shqirimtarët e vendit, vetë fjalla të rëgën, për shqirimtarët e vendit, edhe fjalla të rëgën, edhe unë jëmë u që kë. Kështu që ju nuk ko të bëj diçka me një vetit në një njeriu. Pse shqiptarët mbahen në burg atje në masa kaq shtrënguese? Kjo është po të tomë si gjithë me dhe neve në me rënë kjo gjendje tyna që shforësën e vetë ka mujta dënime dhe diçka të tëtë. Nuk e di arsyen pse. Është shumë problemi madh, aja gjykatë që thash është formu me një gjenjeshe të madhe nga dik martin, gjëhe që në tokën shqiptare, në Shqipëri ka ekzistuar një shtëpi, gjëhe se pjesëtarët të zhgës kanë hjek organet e njerëzimit, që kjo është pa vërtetur një gjenjeshe të madhe, po të bëri Rusia dhe Serbia duke gjenjur evropianët dhe ata vendosën në Këshillin e Evropës ta bëjnë një gjykatë speciale kundër neve. Po çka është me e keqja, nuk ka kohë në botë që ekziston një gjykatë kundër një etnie. Gjykatat formohen për qytetarët atij vendi, pa dallim kush jeton atë vend. Jo shqiptar, serb apo rom, turq, sikur tek ne që jetojnë në Kosovë. Dhe kjo është dobësia më e madhe e Evropës, edhe unë mendoj që drejtësia evropiane ka dështuar në këtë drejtim, se nuk ka gjykatë në botë që ka një vetëm shqiptar. Përkundër se kjo gjykatë duke njëkër vetëm pjesëtarët e ushtrisë të Kosovës dhe neve si shqiptar. Ne si shqiptar ndihemi fymë me vite, ju e dini edhe me kohë kur na kanë dhënë neve në konferencën e Londrës që jemi në 5 shtete, ne në përvazhdim fakti pse shqiptarët të mendojnë Evropën dhe Ballkanin, ku ne jemi evropian. Gjithë e dim ku jetojnë shqiptarët, ku veprojnë, çfarë punojnë. Edhe ne kemi qenë shtypur në sport, sa është me na përvasuar puna, pse vetëm me shqiptarët ndodh kjo. Po unë mendoj se shqiptarët duhet të jenë bashkuar në herë për gjithmonë, dhe ne me siguri kur të bashkohemi atëherë do ta kemi edhe unitetin më të fortë, po do ta kemi edhe lirim më të mirë. Cili ka qenë gjykimin tuaj roli i Shqipërisë, i politikës këtu? Nuk po e adresoj në një emër të kryeministrit, po flas të politikës në këtë rrugtim të gjatë për të mbrojtur çështje të cilat lidhen me Kosovën, çështje të cilat lidhen me Hagën për cilën po flasim sot. Kuadrit lobingut, përshtypjes mesazhit, si e ke parë? Shteti shqiptar ka një kontribut pa mohueshëm. Nuk do ta mohoj me atë kontributin e shtetit shqiptar. Mua nuk më intereson mbijet politike ta si njeriu. Mua më intereson çështja kombëtare dhe vendi im. Shteti shqiptar ka një kontribut pa mohueshëm në këtë drejtim, sidomos në gjykatën speciale. Unë deklarova më herët ku kryeministri Edi Rama e ngriti si çështje urgjente në Këshillin e Sigurimit të gjykatës speciale, ku Edi Rama në për arenën ndërkombëtare gjithmonë flet për gjykatën speciale, gjykatë pa drejtë, në për organizmat e ndryshme ndërkombëtar. Kështu që Shqipëria nuk është duke ndodhin këtë drejtim. Dhe unë përgëzoj shtetin shqiptar që është duke punuar shumë këtë drejtim, vetëm që të një drejtësinë shesh dhe shqirimtarët tonë të lirohen dhe vinë në familjet e tyre mas pare dhe të shokët e tyre. Dhe të misë, unë besoj se Shqipëria është një punë që duke bërë, që punë e pa mohueshme sajna një punë të mirë për vendin e vetë, po sidomos për kererët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. A prisni sot mbështetje nga shqiptarët në shesh? Domosdoshmë që ka filluar sheshi të mbushet me njerëz nga gjitha viset shqiptare, po sidomos nga Tirana këto, kjo është një fakt që Tirana dhe shqiptarët e Shqipërisë kanë ditë na presin në ditët më të vështira neve, në vitin 99, sot në vitin 2025 ku jetojmë, është e rrugës se mund kanë prish shumë mirë. Dhe unë kam pas takime shumëta në Tiranë, që 3 ditë në Tiranë,
ku kisha takime mbi 25 shoqata të ndryshme qeveritare, kisha takime me njerëz të ndryshëm. Dhe Tirana duke na pritur sot me dur hapur, t'jeni të bindur, kam filluar edhe vinë në nona për shi, mbi 10.000 copa kanë ardhur një donacion që kushton mbi 10.000 euro një donator nga Shqipëria, që më thotë po s'kam nevojë ma përmend në emrin, na ka punë shes që do t'ja shpëndon gjithë kosovarëve që mos i lë këshill në sheshin e Skënderbeu. Kjo ka dhënë vullneti tyre, çfarë vullneti kanë. Kam pru dhe uj, kam pru me... Të regon gjdo detaj të organizimit, ndërkohë ne kemi pa të qartë se kush do të flasë, do t'jetë me motive, do t'ketë simbolet, pa diskutim se këto s'do të mungojnë, po ideja është kuptoj se janë të brëndshme, nuk ka neve për organizim, por që është e simbolesh. Vim vetë ju, them unë. Po ideja kush do të flasë, aty kush do të baj fjalim, ne nuk i kemi, asë kemi sekret, nga ju si media, unë du që mandroj media shplore shumë, se ju keni jep një kontribut pa mohu shumë për neve, mbi një javë që keni që punoni, thamë sinqerisht për neve, keni bo shumë për ta djemë që në burg, edhe për këtë protestë, ju media sektorë keni bo shumë. Do të fjetë ish presidenti muj Aleksandri, do të fjetë? Aleksandr Mojsiu, po? Po, Aleksandr Mojsiu do të fjetë, që unë du të përgjëm mas forë për shëndetin, sa e kom bi 95 vite, edhe tini të bindër atë që i mikzuni si organizator, kur ka pranuaj me morë fjallin, sa është shumë i vjetër, në mosh i shtyrë, dhe ka pranu të amër fjallin sot. E do të fjetë e lideri shqiptarët e Maqedonisë, Ahmeti do të ketë fjallin, dhe një person nga organizata e veteran gjutës apo nga këshilli organizativ, dhe një familje e dëshmorëve të Shqipërisë, i cili ka vdek në Kosovë, duke liftuar me në ndihmu neve të shtirojmë vendin tonë. Kështu që në 4 fjalime gjithsejt dhe në 2 këngë, arri Vladi dhe Shkurt e Feza në fond që do të kënojnë, do të këtujnë gjitha të organizimi. Organizimi të shku shumë mirë, edhe pse ka pak të roshi, nesimi duke ndaljen, duke punuar të atjen jashtë, që unë i përgjësej shumë për punin që kam bo. Çdo sen është nivelje më të lartë, edhe më sigurt më të mirë, të moshme. Qartë, larkë politikos Kosovës, se kemi prezent. Ne nuk kemi pranu. Unë kam pas shumë pak kritika nga politika në Kosovë, ndoshta edhe në Shqipëri, pse s'po pranojnë me folë politikën të jo. Protesta është kombëtare dhe është popullore. Protesta është e popullit, nuk është e politikanëve. Politikanët nuk kanë nevojë të vinë flasin, ato të marrin fjalë vetëm sa për me. Jo vetëm sa për marrin fjalën, e ata që ata më ngrit në bazë të kësaj proteste me shmizu jo. Ne kemi dhënë politika duar të bëjnë ndarë për proteste. Ne politika mund të marrë në mbështet, në përkra, marrë ato si çdo qytetar. Do të mbështes Albin Kurti? Unë me Albin Kurti zot merrna. Fare, unë e di kush është Albin Kurti, ai deklarata tina desh më ka qenë me thik me 2 të janë thënë në Kosovë. Njëon ka dalë ka mbështet protestën dhe njëon ka politizuar protestën, kështu që unë nuk do të merrem me Albin Kurtin fare. Unë një mirë Albin Kurtin, njihemi me to, dhe ashtu Albin Kurti nëse don u çekën edhe të ngjiri në vend Albin Kurti që diko ai jetë sheshin Skënderbeu si çdo qytetar shqiptar, me gjitha vizat që do të vinë ato. Ato do të vinë në nëna tona sot, do të vinë në fëmijët tonë, do të vinë në motrat tona, do të vinë pjesë plaka, edhe të ri. E sot Albin Kurti diko ai protesta gjithë popullore, gjithë kombëtare marr sot, ato edhe Tiranës, edhe çdo njëri lideri ko ai sot që vinë në protestë dhe jo shkojnë për gjohan ato me zveti për një grush vota, edhe jo ka organizuar Tirana, jo ka organizuar jo. Është gjenjesht të remuar protestën e kanë organizuar shoqatet të dodër nga luta Prishtinë, Den Haag edhe në Tiranë. Ne do të organizojmë 2 protesta tjera dhe fare nuk do të kemi politik këtë aspekt. Kjo është një gjenjesë që Albin Kurti ka butje dhe ka politizuar as shumë vendin, edhe Kosovën, edhe Shqipërinë, as edhe sot që i mordën parlamentin e Shqipërisë, dje ka pas shumë me zveti polemika që mund ka shumë keq për shkak të një njeriu i cili flet. Thash edhe më herët që thot e ka bo për Partia Socialiste nuk e ka organizuar protestën tini të bindën, ju betohemi në Zot, e ka organizuar organizata e vetëranimit pa bindje politike. Faleminderit dhe besoj do të shihemi në Tiranë, ne do të shohim, do të ndjekim gjithë këtë protestën e sotme, mesazhin. Unë nuk e di pse pres që për te i kësaj të ketë dhe veprime tjera në kancelarit dhe lobingu që do të bëhet për te asaj se çfarë tregohet sot, një solidaritet i madh për atë që konsiderohet si një padrejtësi kundrejt pra atyre njerëzve të cilët sigurisht që përveç që po përballen me drejtësinë,
kanë edhe një histori për Kosovën. Unë e falenderoj juve media shqiptare ku të qeni në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Mallzi, që thashë me na keni ndihmuar shumë. Unë do të falenderoj shtetin shqiptar që ka një kontribut të jashtëzakonshëm për jo që një pagesë shumë e madhe, ndoshta 5 euro taksa rrugore, po për ne shumë është sot, se sot do të vinë shumë makina dhe shumë autobuse ka Kosova për sheva dhe Jo, po tjetë për mua ju duhet ta kërkoni gjithmonë atë ashtu, se kanë gjatë debate, s'u kënaqeni me një protest, po. Gjithsesi ju e dini vetë. Është për ka marrë vendim dhe na ka lecu edhe neve rrugën së taksës rrugore që na ka hek, na ka mundsuar shumë edhe parkingin për automjete që do të kemi për autobus, të zogu këtu të afër stacionit tren, u siguruar parkingi për gjithë autobuset që do të vinë, edhe gjitha makinat që do të shkojnë parkohen, kështu që unë do të falënderoj policinë në këtë gjendje çfarë sot do të shi, që në gjithë në rrugë në komunikacion, duke përcjell situatën prej Kukësit deri në Tiranë, çdo vend ka policë nga shteti shqiptar që janë në përcjellje të autobusëve që vinë nga Kosova, kështu që faleminderit edhe nga qytetarët shqiptar të Tiranës, edhe Shqipërisë të gjë. Faleminderit. Respekt, shumë respekt për ju.